Në rrugët e vendit poshtohen gjithnjë më shumë automjete të gjeneratës së fundit, duke reflektuar një trend pozitiv drejt modernizimit të flotës automobilistike. Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor bën të ditur se gjatë periudhës janar-nëntor 2025 janë regjistruar gjithsej 18.095 mjete me moshë nga 0 deri në 4 vite. Ky numër përfaqëson një rritje të ndjeshme prej 62% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023, çka tregon interesin në rritje të qytetarëve për automjete më të reja dhe teknologjikisht më të avancuara. Kjo prirje ndikon në përmirësimin e sigurisë rrugore, pasi mjetet e reja janë të pajisura me sisteme moderne mbrojtje dhe kontrolli, si kamerat frenimi emergjent dhe paralajmërimet automatike që ndihmojnë drejtimin modern. Njëkohësisht, rinovimi i flotës automobilistike përbën një hap të rëndësishëm drejt mbrojtjes së mjedisit, pasi automjetet e reja përllojnë më pak ndotje dhe konsumojnë energji në mënyrë më efikase. Kjo ndikon pozitivisht në përmirësimin e cilësisë së jetës, veçanërisht në zonat urbane, ku trafiku mbetet një nga burimet kryesore të ndotjes. Ndërkohë, gjatë periudhës janar-nëntor 2025 janë regjistruar 5.312 mjete green për herë të parë, duke shënuar një rritje prej 82.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2024. Rinovimi i flotës është një hap i domosdoshëm drejt një sistemi transporti më modern dhe të qëndrueshëm.